Duke nisur nga janari vitit 2020, individet që janë të punësuar në më shumë se një punëmarës, pra që bëjnë 2 apo 3 punë, duhet të deklarojnë të ardhurat e tyre, edhe nëse nuk arrin vlerën mbi 2 milion lekë. Ky ndryshim sipas kontabilistit të miratuar Fatmir Ceci, do të prek ata individ të 2 apo 3 punësuar me paga 9-30.000 lekë që nuk janë subjekti tatimit mbi të ardhurat personale, pasi të ardhurat nga punësimi deri në 30.000 lekë nuk tatohen. Por ndërkohë, të ardhurat totale reale të tyre, duke qenë se janë nga disa burime, janë mbi këtë vlerë. Shumë veta janë të punësuar në dy vende, por edhe ka lindi diferenca tek tapi, tatimi i ardhurave personale. Për arsye se kur do janë dy paga, deri në 300, ky është një tatim progresiv, thotë, deri në 300.000 leka është të vjetra gjithmonë, është zero. Duke qenë me dy paga, atëherë ky 300 që i parjashtohet në dy raste. Ndërsa kur mblidhet shuma, 300.000 lekë merret në konsiderat vetëm një herë. Kështu që ky është sekreti i saj që dalin diferenca për të paguar. Nëse ka 2-3 në të dy rastet ka 30.000 lekë, ai nuk tatohet asnjëherë. Ama nëse këto të dyja i mlidhen, do ta tatohet një, domethënë i bëhet 600.000 lekë. Kështu që 30.000 lekë që i përjashtohet, 30.000 lekë tatohet me 13%. E cila përsëri si vjetu bën paga maksimale 1.500.000 ose 150.000 të reja, edhe mbi këtë tatohet 23%. Ndërsa derë, kur ishte në vëdhën teka teko, se si thë veç e veç, është i nështroshe tatimit vetëm 13%. Kjo do të bëjë që të dy punësuarit, pagat e të cilve në total i kaloj 150.000 lekë në muaj, do të duhet të paguajnë më shumë, pra total i pagave bruto i bën ata subjekt të normës 23% mbi pagën 150.000 lekë.